Biznese turistike në Lukov kanë nisur përgatitjet për të pritur pushuesit që do t'i drejtojnë fshatit për ujrat e kristalta dhe terrenin malor njëkohësisht. Fshati turistik i frekuentuar në mas nga turistët vendas ka rënë në sytë të huajve. Kjo ere holandeze ka planifikuar një javë të pushimeve të saj në Lukov për qetësinë dhe natyrën. Është java jonë e dytë në Shqipëri. Javën e parë e kaluam në fshatin në krah të Piqeras, ndërsa tani jemi këtu. Po kërkonim për një apartament të ri dhe gjetëm këtu një apartament shumë afër detit. Është dita jonë e tretë në këtë plazh. Është shumë qetë, deti hapur, nuk ka muzikë. Më pëlqen shumë kur vendi është i qetë. Ushqimi është shumë e mirë, ka diell. Më pëlqen çdo gjë këtu. Edhe pse të huajt po e vizitojnë gjithnjë më tepër, Shqiptarët vazhdojnë të mbeten besnik të bregdetit të Lukovës. Unë vi për një të kaluar një 3 orë, 4 orë këtu një të qetësojmë, të pushojmë dhe iki prapë. Tani është sezoni që është i nevojshëm, që jo e nevojshëm, po i domosdoshëm në këtë periudhë këtu, visht në det. Pushosh, relaksosh, të marrësh rreze. Pushuesit shqiptar dhe të huajt që vizitojnë Lukovën bien dakord në një pik, ku thonë se duhet të promovohet më shumë për shkak të potencialit të madh turistik që ka. E bukur është, ka plazhe të bukur, ka gjithë shka të bukur, natyra, deti, pastërtia, lokalet, ka goxha hapsirë për të ndënjur. Së shte nevojshme të rishë në shëzmonë, të rishë në rërë. Full sites that are completely not... Ky vend nuk është komercial, është vend unik. Këtu ka një potencial të madh turizmi që nuk është zhvilluar ende. Do ta sugjeroj tek miqtë mi sepse këtu është bukur dhe lirë, ndryshe nga çfarë mund të shpenzosh në Greqi apo Turqi. Lukova është e fundit në jug që popullohet, por me pushuesit besnik dhe të huajt që po e zbulojnë për herë të parë, ka mundësinë të kthehet në një nga destinacionet më të vizituara këtë vit.